Në këtë orë do të vazhdojmë me përsëritjen përsëritë të tematikës Sfidat e shtetit të pavarur shqiptar, pra është ora e dytë e përsëritjes të kësaj tematike. Këtu do të kemi parasysh rezultatet e të nxënit, kryesisht përshkruan zhvillimet politike gjatë viteve 1921-1924, shkaqet e mungesës së stabilitetit politik në Shqipëri në këtë periudhë, tregon procesin e shpalljes së Republikës në Shqipëri, analizon drejtimet e politikës së jashtme të Republikës Shqiptare, evidenton faktin e kalimit në monarki, pra të ndryshimit të pushtetit, dhe shpjegon kryesisht tiparet kryesore kushtetuese të monarkisë shqiptare si pas kushtetutës së kësaj monarkie. Në këtë temë mësimi, në këtë përsëritje, do të trajtojmë periullën e viteve 1921 deri në vitin 1939, mbështetur në çështjen e parë shteti shqiptar gjatë viteve 1921-1924, pastaj do të kemi parasysh shpalljen e Republikës Shqiptare gjatë vitit 1925-1928 dhe monarkia shqiptare në periullën e viteve 1928-1939, pra në periullën e fillimit të pushtimit të Shqipërisë nga Italia. Në këtë mënyrë, në çështjen e parë, do të kemi parasysh që vitet 1921-1924 për Shqipërinë përbën një jetë aktive politike, pra është periulla më aktive në politikë gjatë këtyre periullave që ne kemi trajtuar. Gjatë kësaj periulle në Shqipëri gjejmë grupime politike të përfaqësuara nga forca të ndryshme politike dhe nga programe të ndryshme. Më të rëndësishme këtu përmendim Partinë Përparimtare dhe Partinë Popullore, përveç disa grupimeve të tjera. Pra kemi grupime politike të grupuara në forcat konservatore, kemi grupime politike të grupuara në forcat përparimtare demokratike, të cilët kanë një program më të përparuar. Nga ana tjetër, pikrisht kësaj periudhe i përket edhe jeta e parë parlamentare së krijimi i parlamentit të parë në Shqipëri. Megjithatë, pavarësisht se themi që kjo periudhë karakterizohet nga një jetë politike aktive, duhet kemi parasysh që kjo periudhë karakterizohet edhe nga një pastabilitet politik, kryesisht i konkretizuar në ndrimin e vazhdueshëm dhe të shpesh të kabineteve qeveritare në vënd. Në këtë mënyrë, ndryshimet e bëra, problemet që ndeshin vazhdimisht nga ana tjetër kundërshtimi forcave politike dhe lëvizjet e shumta politike në Shqipëri, kishin acaruar situatën politike dhe vendi karakterizohej krahas krizës ekonomike që kishin të trashëguar në vazhdimsi, vendi është edhe në një krizë politike. Kjo krizë politike u shoqërua me kryengritjen e qershorit të vitit 1924, po të kemi parasysh, forcat kryengritëse të cilat futen në Tiranë dhe përmbysin qeverinë e Zogut, i cili së bashku me përfaqësuesit e tij largohet jashtë vendit. Çfarë ndodhi pas kryengritjes së qershorit? Kemi krijimin në 16 qershor të qeverisë së Fanolit, të kryesuar pra nga Fanoli, e cila për hir të së vërtetës shpalli një program që në thelb ishte demokratik, ku përcaktohej çrënjosja e feudalizmit dhe kryerja reformave të tjera në vend, reformave të thella radikale, si reforma agrare, reforma të tjera në fushën arsimore, por për të vazhduar me këtë çështje, ne duhet të kemi parasysh faktin që si erdhi kjo qeveri në pushtet, a mund dhe kjo qeveri të realizonte këto reforma, dhe si do t'i realizonte këto reforma? A kishte përkrahjen e fuqive të mëdha dhe cila ishte arsyeja që nuk gjeti përkrahjen e fuqive të mëdha dhe të lidhjes së kombeve? Tham që në fillim që forcat kryengritëse u futën në Tiranë dhe përmbysën qeverinë. Mëtej në 16 qershor të vitit 1924 u krijua qeveria e Fanolit. Por megjithse shpalli këtë program me reforma të thella demokratike që kërkon të çrënjosjen e feudalizmit, do të shikojmë që qeveria nuk pati jetë të gjatë dhe nuk mundi të realizonte këto reforma.
Arsye parë është sepse qeveria e Fanolit nuk u njoh nga fuqitë e mëdha. Nuk mundi të siguronte ndihmën e lidhjes së kombeve dhe të vendeve të tjera dhe në këtë mënyrë qeveria humbi dhe përkrajen shoqërore dhe shumë shpejt do të kemi rrëzimin e kësaj qeverisë dhe qeverie dhe rikthimin e Ahmet Zogut në pushtet. Do të jetë periudha e qeverisjes së tij deri në vitin 1939, pra në periudhën e pushtimit të vendit. Si arriti Zogu të shpallte Republikën Shqiptare? Dhe pse pikërisht Zogu fillimisht shpalli Republikën Shqiptare kur të gjithë e dim që Zogu aspironte për monarkin, pra kishte prirje monarkiste dhe dëshironte të ishte mbreti vendit? Janë disa arsye pse Zogu fillimisht shpalli Republikën. E para fakti se në Shqipëri nuk kishim një traditë të qeverisjes monarkike dhe të ekzistencës së një familje mbretërore dhe këtë Zogu e dinte mjaft mirë. Nga ana tjetër, nuk do të kishte përkrajen e forcave të gjëra shoqërore që siç thash nuk aspironin monarkin. Prandaj fillimisht Zogu shpalli ta ulish pak. Pra, për të krijuar mbështetje shoqërore, për të siguruar mbështetje shoqërore, fillimisht Zogu shpalli Republikën dhe ndërkohë kjo do t'i shërbente si një periudhë përgatitore për të kaluar shumë shpejt tek monarkia dhe do t'ishte një fazë kalimtare, pra gradualisht do të kaloi tek monarkia duke siguruar përkrajen që tham shoqërore, por edhe përkrajen dhe besimin tek fuqit e mëdha. Nga në tjetër, Zogu mblodhi asamblen kushtetuese. Asambleja në vitin 1925 shpalli Shqiprin Republik dhe Zogun president të kësaj Republike me një mandat të 7 vjeçar. Në fakt, forma qeverisë do të ishte Republik Parlamentare përcaktohej, por do të shikojmë gjatë shtjellimit të materialit që në fakt kjo nuk ishte një republik parlamentare, por ishte presidenciale. Ishte republik parlamentare de jure, por faktikisht do të ishte një republik presidenciale, pasi do të shikojmë që presidenti do të kishte kompetenca të gjëra. Presidenti pra kishte kompetenca të gjëra, ai kishte të drejtën e vetos, pra mund vendoste veton pa apel, dhe ndërkohë kishte edhe të drejtën e shpalljes së zgjedhjeve. Në këtë mënyrë pra nuk mund të flasim për një republik parlamentare ku presidenti ka kompetenca, është presidenti i vendit, është kryetari i qeverisë, ka të drejtën e vetos dhe njëkohësisht të ka të drejtën të shpall zgjedhjet. Në këtë mënyrë pra Republika Shqiptare e kryesuar nga presidenti që ishte Ahmet Zogu, ishte një republik presidenciale. Cilat janë hapat që ndoqi Republika Shqiptare gjatë veprimtarisë së saj? Që në fillim kuptohet qeveria shqiptare bëri përpjekje duke patur parasysh gjendjen në cilën ndodhej vendi, pavarësisht se në vitin 1925 kemi një farë stabiliteti ekonomik, në vend mungonin mjetet financiare, mungonte kreditimi. Ndaj, qeveria u mundua të lidhej me fuqit e mëdha, cilat u treguan të pa interesuar ndaj vendit tonë dhe nuk mundi pra të siguron të ndima. Në këto kushte mbetej veprimtaria e saj, ose si të thuash politika e jashtme Italisë e Shqipërisë duhet të orientoj nga Italia dhe gjithnjë më tepër, Shqipëria në politikën e jashtme u orientua drejt Italisë, ku u nënshkruan marrëveshje, u nënshkruan pakte, edhe gjatë gjithë kohës, pra do të shikojmë që gjithnjë më tepër politika e dyerve të hapura do të vendoste Shqipërinë në një varësi gjithnjë më të plot nga Italia. Konkretisht, që në fillim u nënshkruan dy marrëveshje shqiptaro-italiane në mars të vitit 1925, ishte themelimi një banke kombëtare, e cila do të emëtonte monedhën e saj dhe sistemin e kreditimit, por që do të kontrollojë nga kapitali italian, pra nuk i lihej dorë lirë veprimi borgjezisë vendase. Nga ana tjetër ishte marrëveshja UAS-VEA, që ishte shoqëria e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, ku në bazë të kësaj marrëveshje qeveria shqiptare do të merrte një uha nga Italia,
kryesisht me një shumë rreth 50 milion franga ari, e cila do të shlyhe për 20 vjet, por me një interes të lartë 7.5%, të cilin shpeshherë Shqipëria nuk do të mundte ta shlyente dhe her pas here do të kishim ato probleme dhe të vazhdimit të varësisë ndaj qeverisë italiane. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare dha një sër koncensionesh të tjera në shfrytëzimet minerale të pyjeve të objekteve të ndryshme ndaj Italisë. Krahas këtyre marrëveshjeve që përmendëm, do të shikojmë që qeveria shqiptare vazhdoi të intensifikonte dhe thellonte mëtej, domethënë problemin e varësisë ndaj Italisë dhe pikërisht krahas marrëveshjes me shoqërinë Svea dhe marrëveshjes për krijimin e një banke, do të shikojmë që në 27 nëntor të vitit 1926 mes Shqipërisë dhe Italisë nënshkruhet traktati i miqësisë dhe i sigurimit. Në bazë të këtij traktati, Italia fitonte të drejtën e ndorryrjes në Shqipëri në rast të një cënimi të statu quo-s së vendit. Ky u quajt pakti i parë i Tiranës që në fakt krijoi krahas varësisë ekonomike me marrëveshjet e para krijoi dhe varësi politike. Krahas këtij pakti do të shikojmë që kemi paktin e dytë të Tiranës 22 nëntor të vitit 1927 ku thellohej ndërhyrja e Italisë, e cila kishte të drejtë të ndërhynte në rast agresioni në Shqipëri. Në këtë mënyrë, pra, përfundimisht Italia kishte futur në varësi ekonomike, politike dhe ushtarake Shqipërinë gjatë kësaj periudhe të qeverisjes së Republikës. Siç thamë që në fillim, Zogu aspironte monarkin dhe mezi priste që të shpalte monarkin shqiptare. Nga ana tjetër, Zogu në këtë periudhë ishte i detyruar të vepronte për të mos përfunduar dhe mandatin 7-vjeçar për faktin sepse do ta detyroni lëvizjet politike në vend dhe ai nuk kishte një pushtet të sigurt si president i Republikës, ndërsa si monark do të kishte një pushtet të sigurt, pavarësisht problemeve që do të kishte në vend. Kjo do të jetë edhe një nga arsyet pra që Zogu do të kaloj shumë shpejt nga Republika tek monarkia. Nga ana tjetër, është edhe mbështetja e forcave monarkiste në vend, të cilët kërkonin shpalljen e monarkisë, por gjithashtu edhe mbështetja e fuqive të mëdha, sidomos Italisë, së cilës tashmë interesonte një qeverisje e gjatë e Zogut në krye të Shqipërisë. Kishte një problem në lidhje me kalimin e formës qeverisë nga Republika tek monarkia. Konkretisht, siç tham, ky problem do të zgjidhej nëpërmjet kompetencave tashmë që kishte Zogu, i cili kishte të drejtë tham të shpalte zgjedhjet dhe kështu veprua Asamblea e Re Kushtetuese në bazë të nenit ndroi formën qeverisë nga republik në monarki dhe në vitin 1928 do të shikojmë që Zogu shpallet mbret i shqiptarëve, quajtur mbret i shqiptarëve Zogu i parë dhe Shqipëria shpallet monarki e cila do të qeverisë deri në vitin 1939. Pra si që thash, Zogu do tjetë mbreti shqiptarve, i quajtur Zogu i parë, dhe forma qeverise pra u përcaktua monarkia, dhe në bas të organizimit politik dhe shoqëror, Shqipëria shpallej mbretëri demokratike, parlamentare dhe trashëgimore, tashmë suprimoi njëra dhomë senatit dhe parlamenti do të përbëhej vetëm nga dhoma e deputetëve. Krahas këtyre që tham, statuti sankciononte disa standarde demokratike, shpalljen e shtetit laik, parimin e ndarjes së tri pushteteve, pushtetit legjislativ, ekzekutiv dhe juridik, një liria e fjalës e shtypit e mbledhjeve, e krijimit të shoqatave, e pronës, lirie e ndërgjegjes së të tjerë. Mbreti ishte kreu më i lartë i shtetit dhe ishte komandant i forcave të armatosura. Statuti i jep të Zogut kompetenca të shumta mbi parlamentin. Mbreti kishte pushtet fuqishëm ekzekutiv, emronte dhe pushonte kryeministrin dhe funksionar të lartë të shtetit, kontrollonte pushtetin gjyqësor
Zogu ishte edhe komandant I forcave të armatosura. Në këtë mënyrë, pra, shikojmë që Zogu përsëri ka kompetenca të gjëra në qeverisjen e tij. Krahas problemeve zgjidhjes platformës qeverisë, miratimit të statutit, përcaktimit të vendimeve të marra nga ose të përcaktuara në bazë të statutit, do të shikojmë që gjatë qeverisjes së Zogut është për të vlerësuar dhe për theksuar faktin që në Shqipëri ndërtohet në fakt një shtet ligjor, pra një shtet I bazuar në ligje, sipas modelit perëndimor. Krahas kësaj gjatë periudhës së monarkisë, statuti plotësohet edhe me një sër kodesh në të gjitha fushat e jetës, miratohet kodi penal, kodi civil, kodi tregtar dhe ligje të tjera mjaft të rëndësishme pra. Prandaj themi që merita kryesore e kësaj periudhe, por edhe Zogut, është vendosja e shtetit mbi baza ligjore. Nga ana tjetër, gjatë qeverisjes së tij në krye të monarkisë, Zogu u mundua që të krijonte lidhje dhe me vende të tjera, të afroi me vendet e Ballkanit, por që nuk gjeti këtë përkrahje nga ato. Dhe këtë e shikojmë edhe në nënshkrimin e paktit ballkanik, ku Shqipëria nuk u pranua në këtë pakt dhe përsëri Zogu mbeti I vetëm përball Italisë. Në vitin 1936 Zogu nënshkruan marrëveshjen tjetër me Italinë, në bazë së cilës tashmë Italia vendoste nën kontroll të plot Shqipërinë. Kjo do t'i paraprinte pastaj pushtimit të Shqipërisë nga Italia në vitin 1939. Pra në këtë mënyrë, pas faktit që Shqipëria nuk u pranua në paktin ballkanik, do të shikojmë që Zogu mbeti përball Italisë. Në vitin 1936 u detyrua të nënshkruante edhe marrëveshjen tjetër ku Italia tashmë vendoste kontrollin e plot mbi Shqipërinë dhe kjo do t'i paraprinte pra pushtimit italian në vitin 1939, siç e dim Shqipëria ishte një nga viktimat e para të fashizmit. Në këtë temë trajtuam periudhën e viteve 1924-1939 duke u mbështetur në disa pika kryesore, kryesisht lëvizja politike në Shqipëri në vitet 21-24, Republika Shqiptare, Monarkia Shqiptare. Përcaktuam periudhën e qeverisjes së Zogut që nga viti 1925 në krye të Republikës deri në vitin 1928 dhe pasaj 1928 deri në vitin 1939 në krye të monarkisë, duke patur parasysh krahas anës politike, domethënë qeverisjes, edhe një sër reformash që ndërmorën në këtë periudhë, një sër ndërtimesh ku ekonomia vazhdoi të merrte frymë, por gjithnjë më tepër duke u vendosur vendi nën varësinë e Italisë. Kjo ishte tema e përsëritjes për këtë orë. Faleminderit.